procedurave të reja. Atëherë përshëndetje për gjithë ju, përshëndetje edhe për shikuesit e Klan Kosovës. Fillimisht do doja t'ju uroja një vit të mbarë dhe të suksesshëm jo vetëm nxënësve në komunën e Shtimes, po në gjithë Kosovën dhe shpresoj që bashkarisht do të na na prijë mbara me një proces të mbarë dhe të suksesshëm. Zonja Fejzullahu, a shkoi gjithçka në rregull me këtë nisje të procesit mësimor? Fëmijët a erdhën në shkolla me libra, a pati telashe në këtë aspekt? Në fakt, shumica e nxënësve vetëm janë furnizuar me libra, natyrisht që ka pas disa telashe të vogla me furnizim për shkak të disa librave që nuk kanë arrit me i gjetë, po në shumicën e rasteve janë furnizuar edhe nuk ka pas probleme tilla. Ne katalogjet e MASHT-it e kemi përcjell te drejtoritë përkatëse, drejtoritë e shkollave. Pastaj drejtoritë i kanë përcjell tek mësimdhënësi. Do më thonë librat të cilat duhet t'i blejnë edhe të shtëpitë botuese dhe me njoftime që mi kanë bërë drejtorat, kryesisht nuk ka pas probleme. Ka qenë një furnizim i rregullt me libra dhe nuk ka pas mungesa. Vetëm duhet kemi parasysh faktin që sot është vetëm dita e parë, që dita e parë 1 shtatori konsiderohet kështu si ditë, nuk konsiderohet ditë e zakonshme e rregullt mësimit të themi kështu, sepse është qëlloi edhe të jetë e premte në këtë rast. Po në përgjithësi nuk kemi hasur probleme të tilla, furnizimet me libra janë bërë, me insistimin tonë si DKA, drejtorëve, angazhimit mësimdhënësve që të njoftojnë prindrit me kohë se çfarë libra duhet bën, të blejnë. Ne katalogjet e MASHT-it të fazës së parë dhe të dytë i kemi publikuar edhe në web faqet e shkollave, në rrjetet sociale, po ashtu edhe në hyrjet e shkollave me qëllim që prind mos kem paqartësi, po ta kenë shumë qartë se çfarë libra duhet blejnë dhe ku duhet i blejnë. Është fat i mirë që në komunën e Shtimes ka librari, nuk është dashur të shkohet në komuna tjera, janë furnizuar me libra. Zonja Fejzullahu, po du me marrë një përgjigje prej teje. A e sheh si gabim këtë mënyrë cilën e ka përdorur kësaj radhe Ministria e Arsimit, marrë parasysh se në të kaluarën tekstet kanë arritur në shkolla dhe nuk ka pasur edhe mungesa të këtij lloji siç ju po i përmendni? Me thonë drejtën, në fakt qëllimi i gjithë kësaj, unë e konsideroj që është shumë më i madh se sa kjo.